Ka më shumë efekt psikologjik se sa do ketë efekt praktik kam prikur. Premtimi është konservatore. Vetëm 10% jam shumë dalë me analizën që bëti ut për mosë. Pra ndryshimi kësaj gjëje, ai dëshohet nga vetja, si më thënë. Pra nuk do kemi më një Amerikë aq shumë të angazhuar në botë. Exact. E pam dhe dje me emrimin që bëri për gjykatën supreme, emëroi një njeri që nuk e ka fare vetën, por është një reganist, një konservator. Këto lloj masash konservatore, ai ka premtuar që do të marrë edhe në politika të tjera të SBA-s në ekonomi, ku diun edhe në dhjetra. Nëse po ishim te muri, domethënë te kjo është. Po muri është pjesë e një aliazhi të madh premtimesh konservatore që ishte thjesht për fushat, pasi gjë më shumë. Për mua çështja e murit është vetëm një gjë për nga politika e Trumpit me çështjen e emigracionit. Dhe mendoj që do sjellë diçka pozitive. Muri nuk po ngrihet, se kam frikë se s'ka për të ndërtuar. Jo, unë mendoj që do ndërtohet, ai njerëzit vazhdojnë ta dyshojnë, po ai vazhdon vërtetoj që do mbaj premtimet e veta. Nuk u ndërtu muri për çështjen as të avokadove apo të çështjes të ekonomisë me Meksikën, traktateve. U krijua sepse ka një problem thelbësor dhe ne duhet ta kuptojmë shumë mirë se kemi të njëjtin problem në Shqipëri me drogën. Droga po vjen nga Meksika. Jo, droga dhe emigrant. Droga vjen dhe me avion dhe me seriozisht trafiku i drogës. Edhe kur themi emigrant duhet bëjmë kujdes. Emigrant ilegal në çdo deklaratë të tij, emigrant ilegal. Nga vetë fjala ilegal, balli, ta bëj pyetjen kundër. Ai s'do ktheja. Po sikur Greqia në vitin 1991 ndërtonte një mur për të ndaluar shqiptarët që të shkonin në Greqi. Ushtar nxori. Si? Ushtar nxori. Pale ushtar nxjerrë Amerika për ditë, sikur ndërtonte një mur gjithë kufirin me Shqipërinë. Edhe ti thosh të Shqipërisë që do e pagushti murin. Si do reagonim ne? Edhe ti thosh të Shqipërisë që do e pagushti murin. Ka në një arsye që pse duhet ta bëjnë shtetet e bashkuara këtë punë? Arsye humanitare. Aty jo, jo, është e bashkuar. Aty nuk janë arsye humanitare. Lendi, aty nuk janë arsye humanitare ato. Morëm shembull të tillë, siç morëm shembullin e kryeministit. Muri është budallik, po duhet të thënë hapi në punë. Muri është budallik, nuk ka diskutim këtë gjë. Është i premtim fushate, e ka bërë kuadër të premtimeve të veta dhe po e mban. Morë, po shiloj sikur Italia ta vendosi mur tash me që ne çojmë drogën në Itali, është i budallik. Morë, Italia vendosi mur kur çojë drogën në Itali, të detyroj, të bllokojë anijet për të marrë vizat e statusin gjithë më radh. Çfarë ishte? Ishte një mur pa i pangritur. Pikërisht pa fizik sa është po them pra. A është kufizim të drejtë? A është kufizim të drejtë? Që ta mbaroj murin. Ka të vënë të tjera. Zoja Boçi. Jo, absolutisht dhe unë jam dakord me atë çfarë tha ambasadori. Po. E mbështes shumë analizën që bëri ai. Mendoj që muri nuk do të zgjidhte problemi real që ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Meksikën. Muri do jetë i pamundur, përveç se një shpenzimi kot në gjykimin tim, do jetë i pamundur të kontrolloj qoftë trafikun e drogës, qoftë ardhjen e migrantëve. Dhe ajo që mua më ka shqetësuar në retorikën e Trumpit në lidhje me popullsinë e migrantëve të ardhur. Ata se kanë problem, zonë, po që jam e sigurt që ata se kanë, po unë jam një vështirë të drejta vetë njeriu dhe në sa herë që përgjithsohet e keqja, si në rastin e kur e bëjmë në Shqipëri apo kurdo që bëhet, unë ndjem, them që nuk duhet të ndodhi dhe jam shumë dakord me atë që tha dhe Bledi që ata pavarësisht se ndoshta nuk janë një popullsi që jetojnë në nivele shumë të këqija dhe ndoshta edhe kontingjent krimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po gjithsesi i shërben ekonomisë amerikane sepse bën një punë të cilët amerikanët e tjerë ose dhe emigrantë nga zona të tjera nuk e bëjnë. Kështu që edhe në këtë pikë prap janë një vlerë për ekonominë. Debati mbi emigrantët në përgjithësi në botë është shumë më i gjerë. Ka një politikë më tepër kundër emigrantëve. Ka një debati të drejtë ta ketë atë politikë sepse kemi pas ekspertiza e e marrjes së green card-ave. Ku shumë emigrant ilegal arrin që përmes proceseve gjyqësore të marrin green card-ën sepse ligjet e lejojnë. Neve flasim këtu se çfarë po bën këtë asnjëri nuk thotë që pse po i bën. Kemi luftën kundër terrorizmit. Ky ka luftën kundër drogës me Meksikën. Kemi një varg emigrantësh nga Siria. Çfarë duhet bëj këtu? Hapi dyert. Emigrantë nga Siria. S'ka një gjë nga Siria. Vetëm në Europë, jo në Shqipëri. Jo në Shqipëri, në Siri, Shqipëri shkojnë dot se ska lëndë manie. Po të marrin situatë kritike në botë dhe Amerika dhe Shtetet e Bashkuara janë të implikuara në çdo. Emigrantët sirianë. Jam shumë dakord që kemi bërë atë ndarje. Ata nuk e për moment. E kemi bërë atë ndarje. Ata nuk e dim në ekran apo nuk shkojnë dot në Amerikë pa vizë. Nuk mund të flasim se ne kemi portet të cia, se sigurisht po flasim për logjik.
sirian që hyn në Europë nga toka, që kalojnë kufirin Maqedoninë nuk mund të hyjnë në Amerikë. Lëndë po t'jap një pasurim. Meksikanët po, meksikanët janë përcënim. Po t'jap një pasurim se ku po jetojmë sot. Kemi probleme, edhe në Europë kemi edhe probleme, në SBA. Por në Europë kemi edhe më të mëdha. Dhe më të mëdha. Atëherë, në këtë rast se duhet marr disa masa. Muri është një nga ato, do zgjidh, a zgjidh vetëm muri atë? Jo, a zgjidh janë vendimet vështira, pa tjeder. Është një punë vështirë, por a ka një bazë nevoje, racionale, apo është thjesht dëshirë, fashurëse? Muri duket ashtë qare, kjo nuk zhjeta si gjë. Duket në langa, nga të ka një mure. A të ka një fundit fare, sepse duhet ambyllë, klutem. Po, ka një fërqarë se muri në nuk mund të vendosë. Klutem, po. 3.000 tunele që ndërtuara El Çapa për drogën, 3.000 tunele. Edhe sonde, po, dëgjojmë vazhdimisht. Por gjëja amerikane për të bërë, edhe që bravo i qoftë shumë njerëz amerikanë janë duke e bërë, sepse në fund fare rreth 3-4 milion a 5 milion më shumë amerikanë votuan kundra zotit Trump, ai nuk ka një majoritet popullit, gjithsesi. Ja, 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 ai është presidenti i SBA-s tani. Pa diskutim është presidenti, edhe i presidenti nisën dhe i vetëm. Nuk do të thonë diskutë argument. Ajo që po them është që në Amerikë zakonisht njerëzit duke mësuar me këtë që do e shohim, lërin ta bëj, ku e dit ti, ka informacion, mund të ketë informacion këtë anë, se si operohet në Shqipëri. Se kjo është, të operohet në ersirë, verbrisht, besosh verbrisht, që a i di gjërat. Disa hera i ka thënë, dhe këtë thonë demagogët, vetëm unë mund të bëjë, shprejmisht. Si shprejmisht ka thënë, do të vendosja një... Shukon, bendi, edhe një gjë, këtë e ka thënë dhe në fushatë para se të votojë. E ka thënë dhe aji e beson. Demagogisht të dhe Obama, nuk të besosh. Obama e ka besuar dhe publiku dhe sa e ka votuar, aty është mbyllur. Të besosh që në 360 milion banorët e Amerikës, vetëm ky e di zgjidhjen, është... Po vetëm një gjë, nuk e ka fshehur këtë, nuk e ka fshehur këtë, e ka thënë fushat. Po e ka thënë, sepse gjëra fushat më të rënda ka kundëtuar. Demagogët dhe populistët e besojnë. Sa e ka thënë unë mund të ndaj qëlloj një njerëz sot në rrugë dhe njerëzit më votojnë prap. E votojnë se njerëzit kanë në vend votuar. Ato që njerëzit kanë dashur të dëgjojnë. Është e vërtetë që amerikanët në këto 20 vitet e fundit kanë pas ekonomikisht një stagnacion shumë të madh, edhe ai njeriu i vogël është shtypur, është harruar dhe Washingtoni vërtet i ka tradhuar. Të gjitha ato që ai thot në këtë retorik janë të vërteta. Ai premtoi që do ta thante Knetën, do thaj Moçalin ka thënë, dhe e kanë mbushur administratën me miliarder, të cilët gjatë gjithë kësaj kohe janë pasuruar, që këta amerikanët e tjerë varfëroheshin. Nuk ka 12 ditë më burë, kështu kanë përdaj, janë demagoga që ndaj. Establishmenti i Washingtonit është ai që është... Filosofikisht, kjo është tjetër nga Obama. Kjo do të bësh një pasi gjithë ditë dhe para të Trumpit, jo? Atëre, ne do kalim sportet dyta publicitare me njerë pas tyre.